supermarket private duhet të reflektojnë që jo vetëm të rrisin pagat punojnëse, por edhe t'i formalizojnë ato. Kështu ju drejtua kryeministri i Rama bizneseve të vendit, duke theksuar se tashmë është koha që të investojnë tek burimet njerëzore, pasi nesër mund të jetë shumë vonë. Ne jemi në një fazë kur me patjetër duhet synojmë me këmbgulje dhe me kurajo rritjen e vazhdueshme të pagave. Një supermarja nuk mund të vazhdoj që t'i japi të punësuarit vet një pjesë pagës për mes bankës, një pjesë pagës në dorë. Supermarja nuk mund të vazhdoj që t'i nëmpaguaj të punësuarit në raport me ato që është produktiviteti vet. Ajo që ka filluar sot të ndjehet, është vetëm alarmi i fundit. Humbja e burimeve njerëzore. Kreu i qeverisë theksoi se profesionet siç janë inxhinierët e informatikës apo dhe degëve të lidhur me sigurinë kibernetike do të paguhen më shumë, por njësoj do të rriten pagat edhe për profesionet që lidhen me bujqësinë, blegtorinë apo turizmin, si shtyllat e ekonomisë së vendit. Dhe kemi sot një moment të rrezikshëm që mund të humbasim dijen në këtë drejtim, sepse mund të humbasim agronomët me përvojë. Ashtu si kundër, mund të humbasim agronomët e snesërmes për shkak se ata cilët duhet marrin stafetën, preferojnë të shkojnë në drejtime tjera, të bëjnë në shkolla tjera, sepse mendojnë që me agronomi dhe me aftësit që merren në Universitetin Bujqësor, nuk kanë një të ardhme. Këto deklarata, kryeministri i dha gjatë aktivitetit ku u paraqit strategjia e zhvillimit të bashkisë të Tiranës, ku Rama nuk haroi të uronte për punën e kryer deri më tani kryebashkiakun Erjon Veliaj. Ke qenë kryetari i bashkisë të Tiranës dhe shohësh të prezantim, nuk e ketë pamundur të mos thuash me vete pa çfatin e Lalierit.